Edhe çfarë ndodh? Për shembull, kjo po thot për ne, nëse na morëm zamër për shembull shumë shpejt diçka shpërthejna me një javë që jena në minim. Do ta na javën tjetër që po thot ti morëm zamër po na bravo ju këtu. Se ka pas Monikës sipas Monikës, sipas ona që ka marrë lavdata, jena kokë këtë banorët në minim e ka thon kalit tort ma dëmsonet. E ka menu. Ti shkon Monika në 4 në 5 ose në 6 që në minim, i kishte pak më zor. Se kështon, unë jam a rezikunja. Apo kuptojnë që të beton? Po aja ka menu... Ti shtash unë jam mirë. Mirë, jam se më livdun atë, që t'jop jam mirë dhe zdash. Dhe dikush për i banonë se nga konkret në minim. Ti shkon, Monika, me 6 persona, e kështë jam mazër. Ka menu. Po dhe se të banonë, të kërështë e vetën rëzik, minut me shpërdit. Êshtë normale, është fikë se njojës. Se mësë me shpërdit për menaj. A më qëto që e thove te, për shumë, me putje, Që se banë se një që, po dukur shtë të tërë... Jo, edhe nëse si shakon... Që lëmbardë, lëmbardë, po të pjesë diqka shumë drejtë në tregu. Qovë se ti je nominim me tre persona që janë të forë si pas publikut, që janë preferun, edhe ti je pak ma i rizikun. A kështë bot diqka për ma shumë për me najtë të? A kështë bot diqka si për shumë me pusë dikam për me kryu një stat, një lidhe më nana për me najtë të? Jo, nuk është natyra jam me bojnë betëm për një diqka për me mbjetu, diqka sa që kësha bojnë ma herët, kërës një shakoni rëzikum. Të me thonë, si në gjendje me bojnë diqka për ma shumë, për me pështu për tre persona vësë janë, ma të fëqesh? Diqka që se du, që se ndje, që së më... Qere, këtë djenjen tone, djenja jotët ka në herë është të qytetë shpe, si pas meja. Po, për loj Një puthi ose një diqka... Të monë mrena. Nga fërsi që ju monë mrena. Po dhe nash edhe ajo. Se kisha menu që të tashtë i po ma të regën ti, okej, amon nuk kisha menu që ashtu... Ku e din ti që qajo skena me puth ose më lidhë dikan që në naltë? Edhe pse do të me suqa janë? Se publiku kanë qef me mojë qifte mrena. Jo qifte mrena. Publiku ko qef me përpos që apëndon të ardhe në styrë. A është për mendjen, a është vish për loj. A monet qëtash publiku ty me të ndoshku që ke bo loj me Santin? Jo, së në këmë kanë zu publikut. Kuj në kanë qështë të full me Santin publiku, kona që atitim pa. Po? Që e këna bo për loj. Po situatat qëtash? Po, e këna bo për loj. Na se këna pas të ndjenjë. Jo, situatat premten që ndodhe. A, që ndodhe premten? Që e grujem? Po. E që më ndoshku publiku? Edhe Santi që met në situatë shumë. A, po dhe me thonë fancët e Santin më ndoshku mua, Fansët e Sandit mund me këndërshku të. Mënën jo vishë Sandit, mënën me në dhe pjatë. Po mënët me ndërshku, po këtët janë përshim këtë sanë, apo këtë tanë. Se nuk është bokje pa qefin e Santjane. Fiks, nuk është bokje asë mas shpinë e Santjane. Faktikisht, asë mas shpinë, nëse këta vetë plan e ka bo. Po që ju ka dështu plan e tjetër sanë.